Këto dy ngjarje dhe shumë ngjarje të tjera që do organizohen gjatë këtij viti, Banka Qendrore së bashku me partnerët ndërkombëtar e ka vendosur qytetarin në qendër të agjendës zhvillimore. Qytetarin si nxënës të shkollës fillore dhe të mesme, me përpjekjet dhe projektet për të instaluar edukimin e hershëm financiar në aktivitetet shkollore. Qytetarin si student universitar, me të cilin bashkëpunojmë në studime, në hulumtime, në punimet shkencore dhe praktika të cilat Banka Qendrore u ofron studentëve në mënyrë që ata të ndihen si pjesëtar aktiv në sferën financiare dhe ekonomike. Qytetar si konsumator të institucioneve financiare në Kosovë me të cilët bashkëveprojnë në realizimin e të drejtave dhe obligimeve të tyre në raport me produktet dhe shërbimet që ata i pranojnë nga institucionet financiare. Qytetar si gazetar, komunitet ky, i cili është qëndruar në një urë lidhëse të fuqishme në mes të Bankës Qendrore dhe konsumatorëve të përgjithshëm në Kosovë, duke sjellë kështu dhe plasuar lajme të drejta, korrekte dhe në shërbim të qytetarëve. Besoj se të gjithë pajtoheni sot me ne se besimi është premisa fundamentale e funksionimit të një sistemi financiar. Edukimi financiar gjithashtu është thelbi i ndërtimit të besimit të ndërsjellë në mes të gjitha palëve të interesit. Prandaj Banka Qendrore ka vendosur si qëllim strategjik të rëndësisë së veçantë edukimin financiar në funksion të mbrojtjes së konsumatorëve. Si rezultat i gjithë kësaj, ne kemi realizuar strategjinë për mbrojtjen e konsumatorëve dhe edukimin financiar, e cila pastaj është zhvilluar në një program të edukimit financiar të adaptuar në vitin 2017 dhe gjithashtu në themelim të qendrës së edukimit financiar dhe trajnimeve. Natyrisht, edukimi financiar nuk mund të realizohet brenda një kohe të shkurtër dhe kërkon angazhim afatgjatë. Prandaj ne besojmë fuqishëm në instalimin e hershëm të edukimit financiar, duke filluar nga mësimi i ulët, atë të mesëm dhe duke lëvizur kështu në piramiden e edukimit. Rrjedhimisht, java ndërkombëtare e Parasë këtë vit do ketë aktivitetet e saj të aranxhuara në shkollat anë mban Kosovës, duke filluar nga shkollat fillore, shkollat e mesme, pastaj universitetet, dhe këtë herë e kemi më të veçantë sepse kemi hapur dyert e Bankës Qendrore që të pranojmë edhe praktikantë të ndryshëm të cilët do vinë dhe mësojnë për gjitha funksionet e Bankës Qendrore. Ndër vite, Banka Qendrore është e njohur si një histori e suksesit për bashkëpunimin të cilin e ka me institucionet ndërkombëtare dhe vendore, dhe këtë në frymën e realizimit të shumë projekteve të suksesshme. Në veçanti kësaj radhe, kemi hiezuar për kushtimin që kemi pranuar nga institucionet të ndryshme të cilat sot janë me ne, si falës në panelin tonë dhe gjithashtu edhe në audiencën tonë. Në veçanti, më lejoni të përmend Bankën Botërore, e cila është një partnere për një kohë shumë të gjatë kohore me Bankën Qendrore. Gjithashtu, Fondin Evropian për Evropën Juglindore, e cila ka përkrahur shumë aktivitetet e edukimit financiar të Bankës Qendrore. Dhe së fundi, Fondin Zyrën Zhvillimore Zvicrane për çështje ekonomike, që na ka përkrahur në shumë projekte të këtij viti lidhur me avancimin e gjithëpërfshirjes financiare. Të gjitha këto projekte sot dhe 10 projekte tjera të implementuara në të kaluaren nuk do mund të realizonim pa përkrahjen e parezevë e cila na është dhënë nga Ministria e Shkencës, Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës. Prandaj kemi nderin që sot të kemi edhe ministrin Bytyqin e mes nesh. Pa dashur të zgjas më shumë, për të njohur për së afër me projektet e cilat do lansojmë këtë javë dhe të cilat do zhvillohen gjatë tërë vitit, ftoj gubernatorin Mehmeti për një fjalë rasti. Nderuar ministër Bytyqi, nderuar Martonoreve, drejtori i Bankës Botërore për Kosovë Vazhdoni, nderuar Julian Lori, përfaqësues i Ambasadës Amerikane, nderuar Zotëri, përfaqësues i Kosovapress në Kosovë,
nderuar zotit Patrik Etjen, drejtor dhe vend në Sekretariatin Shtetëror të Zvicrit për çështje ekonomike, nderuar zotin Mel, përfaqësues i Viadis në Kosovë, të nderuar përfaqësues të EFSA-s, të nderuar kryetari i bordit zotin Masori, të nderuar përfaqësues të institucioneve financiare, të nderuar media, zonja dhe zotëri. Kam kënaqësinë e veçantë që dëshiroj mirëse ardhen në ngjarjen e sotme të shërbimit të javës ndërkombëtare të Parasë në funksion të edukimit financiar për bashkëpunëtorët tonë kryesor, Ministrinë e Arsimit, Bankën Kombëtare, Sekretariatin Shtetëror të Zvicrit për çështje ekonomike dhe Fondin Evropian për Evropën Juglindore, të cilës shfrytëzoj rastin të falenderoj për përkrahjen pa rezervë për të avancuar zhvillimet e sektorit financiar të Kosovës në përgjithësi dhe edukimit financiar në veçantë. Këtë javë Parasë ka një rëndësi të veçantë për dy arsye. Njëra për faktin se me aktivitetet që do të zhvillojnë koha të kësaj jave e kemi vendosur rubrikën e Kosovës në vëmendjen e arenës ndërkombëtare me çfarë aktivitete që do të zhvillohen në gjatë kësaj jave mund të përcjellen ndërkombëtare përmes live streams nga banka qendrore të ndryshëm, regulatorë të ndryshëm, organizata ndërkombëtare që merren me çështjet e edukimit financiar. Dhe arsyeja tjetër është për faktin se kemi kuptuar nga banka qendrore që viti 2019 do të jetë veti i mbrojtjes së konsumatorëve dhe aktivitetet që do të zhvillohen në fushën e edukimit financiar do jenë në funksion të mbrojtjes së konsumatorëve. Në mjedisin e sotëm, kur të gjithë jemi dëshmitarë të shëndetshmërisë financiare që në Kosova, duke vendosur sistemin financiar të Kosovës në nivel të krahasueshëm jo vetëm me vendet e rajonit, por me vendet bashkimit evropian, çështja e edukimit financiar ka zënë një rol shumë të veçantë në agjetën tonë zhvillimore. As për tepër që sektori i shërbimeve financiare ka një peshë të fuqishme në rritjen e edukimit, krijimin e vendeve të reja të punës, ndërtimin e infrastrukturës vitale dhe zhvillimit të qëndrueshëm për Kosovën. Shërbimet dhe produktet e sektorit financiar prekin jetën e secili qytetar në Kosovë. Prandaj ne jemi mirënjohës të gjithë bashkëpunëtorëve tonë në pjesën të cilëve janë sot me ne këtu për përkrahjen që e kanë ofruar bankës qendrore dhe institucionet tjera relevante në ndërtimin e një tregu financiar që trajton konsumatorët në mënyrë të drejtë, inkurajon përfshirjen financiare dhe ndihmon qytetarët në përdorimin efektiv të shërbimeve financiare. Një ndër qëllimet strategjike të bankës qendrore është nxitja e zhvillimit të shëndetshëm sistemit financiar në Republikën e Kosovës dhe zhvillimi më të tjeshëm i funksionit të edukimit financiar. Me qëllim të krijimit kulturës së mirëfillt financiare, që ndihmon të gjithë palët të interesit për të marrë vendime të duhura në bazën e njohurive të mjaftueshme, këto njohuri mund të përfitohen vetëm me një edukim financiar adekuat që realisht transformohen në sjellje financiare. Banka Qendrore e Republikës Kosovës është duke zhvilluar edukimin financiar në funksion të 3 dimensioneve: në funksion të stabilitetit financiar, në funksion të mbrojtjes së konsumatorëve dhe në funksion të gjithë përfshirjes financiare. Këto 3 dimensione në fakt përshkruajnë tërë procesin e aktivitetit financiar, nga ballafaqimi i parë me produkt shërbim financiar e deri te realizimit të drejtës obligim në këtë raport. Edukimi financiar në funksion të stabilitetit financiar është ndërtuar mbi premisën e përshtatshmërisë së interesit. Banka Qendrore e Republikës Kosovës është përkushtuar të kontribuojë në rritjen ekonomike në vend dhe përkushtuar që të punojë drejt ngritjes së cilësisë në të gjithë sektorin financiar mbi të gjitha të kontribuojë në mbrojtjen e konsumatorit. Si rezultat të përkrahjes në Fondin Evropian për Evropën Juglindore, EFSA, do të realizojë projektin përmirësimi i transparencës së tregut bankar përmes ndërtimit të platformës për krahasim të rrogave të interesit për bankat. Kjo platformë do të mundësojë qytetarëve që të marrin vendime mbi bazën e informatave të plota dhe të qarta, të shpalosura në një platformë të unifikuar për të gjitha bankat. Gjithashtu kjo platformë do të ndihmojë në rritjen e konkurrencës së shëndetshme në sektorin bankar. Projekti tjetër i rëndësishëm të veçantë është edhe kolekcioni i librave për edukimin financiar të dizajnuara për ciklin e orë të shkollave fillore, të cilat me bashkëpunimin me Ministrinë e Arsimit do shpërndahen për të gjitha shkollat e Kosovës. Nxënësit e shkollat të Kosovës do të kenë mundësinë të familiarizohen me konceptet edukative ekonomiko-financiare, të cilat është shumë e rëndësishme të instalohen në edukimin e hershëm. Banka Qendrore e Republikës Kosovës ka orientuar programin e edukimit financiar në funksion të gjithë përfshirjes financiare me qëllim të nxitjes së kërkesës së mjaftueshmërisë për shumëllshmëri dhe shtrirje të gjithë shërbimeve dhe produkteve.
Prandaj me përkrajën e Bankës Botërore dhe Sekretariatit Shtetëror të Zvicrës për çështje ekonomike, kemi arritur të dizajnojmë programin Greenback Project që targeton remitencat si kategori mjaft e rëndësishme e të hyrave në Kosovë. Vetëdijësimin e dërguesve dhe pranuesve të remitencave në mënyrë që destinimi i kësaj kategorie të hyra të transformohet nga konsumi në investim. Gjithashtu programi remitenca dhe pagesa të ndihmojë Bankën Qendrore të Kosovës të avansoj tutje infrastrukturën e sistemit të pagesave në veçanti aspektin e shtrirjes më të gjerë dhe koste sa më të vëdeshme për pagesat e vogla. Të gjithë sot këtu pajtohemi se përmes edukimit financiar kemi arritur të adresojmë shumë sfida në kuadër të këtyre 3 dimensioneve, por që ka ende punë për të bërë. Sistemi financiar është duke ecur me shpejtësi dhe vazhdimsi drejt zhvillimit të produkteve dhe shërbimeve financiare më komplekse. Prandaj edhe programi i edukimit financiar duhet të përgjigjet këtij proaktiviteti, këtij evoluimi. Ky proaktivitet imponon edhe nevojën për një strategji nacionale të edukimit financiar, për të cilën strategji konsideroj se koha është që të kërkojmë tani. Vlerësoj se në shkrimin e sotëm në marrëveshje se në kuptimin e mes Bankës Qendrore dhe Ministrisë të Arsimit do të jetë në fillim i varë në këtë drejtim. Në përfundim lejoni të falenderoj Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Bankën Botërore, Sekretariatin Shtetëror të Zvicrës për çështje ekonomike, EFSën dhe për bashkëpunim të shkëlqyeshëm në realizimin e të arritura të gjitharishme dhe gjithë juve përfaqësues të institucioneve për bashkëpunimin që keni treguar tani dhe besoj që do të vazhdojmë do të arrijmë bashkëpunimin edhe në të ardhmen. Faleminderit shumë. Faleminderit guvernator që ndave me ne disa nga projektet për të cilat kemi një entuziazëm të veçantë që të implementojmë gjatë këtij viti, por natyrisht që implementimi i këtyre projekteve do ishte i pamundur nëse nuk do e kishim përkrajën e parezervë nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës, të cilët kanë qenë partner dhe kanë ecur me neve gjatë 6 viteve të fundit, për nga kemi filluar ta festojmë javën, ta shënojmë javën e edukimit financiar. Prandaj kam kënaqësinë e veçantë që taftoj ministrin Bytyqi për një fjalë rasti dhe të ndaj me ne orientimin strategjik të ministrisë që ka në agjendën tonë për edukimin e hershëm financiar. Përshëndetje të gjithë të nderuar pjesëmarrës, të nderuar guvernator të Bankës Qendrore të Republikës Kosovës, zoti Fehmi Mehmeti, të nderuar përfaqësues të gjitha organizatave dhe partnerëve ndërkombëtar dhe vendor, të nderuar media, veçantini përshëndetje shkon për të dashurit tanë, nxënësit tanë që sot i kemi prezent këtu në këtë takim. Jam i nderuar në cilësinë e Ministrit të Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, që sot jam pjesë e këtij takimi, gjithashtu edhe pjesë e nënshkrimit të memorandumit të bashkëpunimit me Bankën Qendrore, duke qenë që është një takim i cili na tregon një rëndësi të veçantë e veçanërisht kur flasim për edukimin financiar, që vërtet ka nevojë duke filluar nga pjesa më e rëndësishme jona që janë të rinjë dhe nxënësit tanë deri tek çdo qytetar i Republikës Kosovës. Duke e konsideruar një rëndësi të veçantë javën e edukimit të financiar, një pjesë e cila sot do të rezultojë jo vetëm me një nënshkrim, por edhe me ndarjen e çmimeve për nxënësit tanë, por tregon për kushtimin e Bankës Qendrore se sa është e kujdesshme për te një regulatori që të kontrollon dhe të mbajë një qendrëshmëri financiare, për kujdeset që të kemi edhe një edukim për gjithë qytetarët e Kosovës në drejtimin financiar. Ne zakonisht e kemi një shprehje kur themi se nuk bëhet i pasur duke fituar, por pasuria vije duke kursyer. Dhe vërtet ne kemi shumë nevojë që ta kemi një pjesë të edukimit të mirë për shfrytëzimin e drejtë të parasë, dhe kjo më së miri do të vinte duke filluar nga pjesa e të rinjve tanë, nga nxënësit tanë e deri te çdo qytetar i Kosovës. Pra e veçanta e kësaj jave, e cila ka filluar nga Banka Qendrore që të bëjë një aktivitet të gjithanshëm për edukimin e financiar, ka të bëjë edhe me ndarjen e çmimeve për nxënësit tanë, të cilët kanë marrë pjesë në një garë e cila është quajtur mëso kurse dhe pito, pra që është modja kyçe temi e kursimeve financiare. Kjo është realizuar në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe Bankës Qendrore të Republikës Kosovës, që unë konsideroj që
e vërtet ka bërë një punë të madhe, që meriton një falënderim të jashtëzakonshëm. Po ashtu, sot duhet të përgjigjoj Bankën Qendrore të Republikës së Kosovës për fillimin e lancimit të projektit me fushatën e edukimit financiar, program ky i cili është realizuar në mbështetje plot me Bankën Botërore dhe me partnerë tjerë ndërkombëtar, siç është Shteti i Zvicrës për çështje ekonomike, si dhe Fondin Evropian në Europën Juglindore. Për gjithë këta partnerë kanë shprehur një gatishmëri që ta ndihmojnë këtë projekt që konsiderojmë që është një projekt jashtëzakonisht të rëndësishëm. Të nderuar të pranishëm, institucioni ynë që unë drejtoj, pra ka një qëllim që kemi edukim të mirëfill dhe ngritje të cilësisë, mirë po ne si institucion jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë me të gjithë aktorët tjerë të cilat kanë interes që të ndihmojnë edukimin dhe arsimimin në nivelin e duhur, edhe në këtë drejtim ka qenë edhe bashkëpunimi i ngushtë që ne e kemi për Bankën Qendrore të Republikës së Kosovës, që për te rritjes së cilësisë në sistemin arsimor të jashtojmë edhe një pjesë që është jo pak e rëndësishme, pra edhe pjesa e edukimit financiar. Pra duke parë rolin këtë që e ka institucionet tona shkollore, pjesën e edukimit dhe pjesën e arsimimit, çdo pjesë që ne bashkëpunojmë me të tjerë për të jashtuar vlerën e edukimit, jemi të gatshëm të bashkëpunojmë dhe të nënshkruajmë marrëveshjet e bashkëpunimit, siç është edhe kjo marrëveshje e ditës së sotshme. Normalisht kjo marrëveshje nuk do të kishte ardhur pa qenë një vullnet i përbashkët të dy institucioneve të rëndësishme, edhe Ministrisë së Arsimit, por edhe të Bankës Qendrore. Konsideroj që ne kemi nevojë të shumta që të kemi bashkëpunime të ngushta, sepse do të arritim vlerën edhe edukimit edhe arsimimit. Ajo që është për të theksuar se këtij bashkëpunimit mes dy institucioneve e kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë edhe organizatat ndërkombëtare. Duke falendëruar këtë në fund edhe një herë Bankën Qendrore që si një mbikëqyrës i rrept ka arritur që ta mbajë një stabilitet dhe një qëndrueshmëri të mjaftueshme financiare në Republikën e Kosovës, e ka shtuar vlerën edhe me gatishmërinë për edukimin e rinisë tonë, për një edukim të mirëfillt financiar. Ne shumë shpejt pra do të shpendajmë edhe tekste bashkë me Bankën Qendrore të Republikës së Kosovës nëpër gjitha shkollat e Kosovës, pra që për te asaj fushate të shkurtër ta kemi një vazhdueshmëri shumë afatgjatë të edukimit financiar. Dhe për këtë ne kemi shprehur gatishmërinë që të jemi bashkë me Bankën Qendrore, tashmë kemi edhe grupet profesionale që do të shohim se përveç shpërndarjes së teksteve shkollore nëpër institucionet tona të shkollore, kemi edhe mundësinë e futjes në kurrikula të pjesës së edukimit financiar që konsiderojmë që është një pjesë mjaft e rëndësishme. Dhe në këtë fund i dëshiroj suksese Bankës Qendrore në këtë fushatë dhe ta ketë përkrajen maksimale edhe të Ministrisë së Arsimit, Shkencës së Teknologjisë në drejtimin e bashkëpunimit të ngushtë të edukimit financiar. Faleminderit shumë. Faleminderit Ministër për inkurajimin. Gjithashtu shfrytëzoj rastin që të falenderoj ekipin e kabinetit të ministrit për efikasitetin dhe gatishmërinë që gjithmonë të jenë të gatshëm për avancimin e bashkëpunimit. Për me tepër, ministër ju sjellet në vëmendje nxënësit, të cilët vite radhazi na impresionojnë me gatishmërinë e tyre që të pranojnë informacione sa më të shumta dhe gatishmërinë e tyre që të marrin pjesë në të gjitha aktivitetet që kemi organizuar. Prandaj kjo ngjarje dhe kjo javë është për nxënësit si konsumator të arshëm. Ju faleminderit edhe për pjesëmarrjen e juve sot me rastin e ndarjes së çmimeve. Tani guvernatori në fjalimin e tij hyrs e përmendi një dimension shumë të rëndësishëm të Bankës Qendrore që është gjithëpërfshirja financiare. Natyrisht gjithëpërfshirja financiare është një objektiv të cilin Banka Qendrore i ka vendosur vetvetes në mënyrë që produktet dhe shërbimet e të gjitha institucioneve financiare të kenë një shtrirje gjithëpërfshirëse në përgjithë Kosovën. Gjedhimisht, ne sot me ne këtu kemi drejtorin e vendit të Bankës Botërore, zotin Marko, i cili do e ketë një fjalë rasti dhe të na informoj për të gjitha projektet të cilet ne kemi bashkëpunuar me Bankën Botërore që t'i realizojmë dhe t'i sjellim për konsumatorët e Kosovës. Prandaj, zoti Marko, të ftoj për një fjalë rasti. Thank you very much. Thank you, Mirëmëngjese, Honorable Governor, Minister, Patrick,
guests, thank you very much for this invitation today. Let me start by congratulating the Central Bank and the partnership with the Ministry of Education, Science and Technology about financial education. We at the World Bank consider financial education a critical input, a critical element to achieve financial inclusion, which is one of the Sustainable Development Goals of the United Nations. So, congratulations for this initiative and this campaign. Let me just spend a few minutes explaining a bit more what we are trying to do in partnership with the Central Bank. Our entry in this area is that of international remittances. Why remittances? Well, on one side, you are all familiar about the volumes. We're talking, hard to calculate exactly, but we're talking about financial flows in excess of 15% of GDP, so substantive financial flows. But more importantly, from our perspective and the topic of today, remittances are the first contact point, access point for many households, for many families into the financial sector. They're not used just for consumptions. They're used to pay off loans, get new loans, improving houses, launching a business. So it's really the first contact point with the broader financial market. Now, it is important, given their volumes and their roles both for the market and for families, that they are channeled through efficient, cheap and accessible channels. This is why we regularly track the cost of sending and receiving remittances around the world. We estimate in 2018 the cost of an average $200 sent to Kosovo cost about slightly more than 7% of that amount, so $14. That is not unusual in this region, but it's far from the Sustainable Development Goal. There's a goal 10.C, that aims to reduce the global averages to sending remittances to 3%, and not having any regional channel being more than 5%. So there's work to be done there. Now, the efficient use of remittances for us is strongly linked to the ability of senders and recipients, the households, to better plan their financing, reduce the cost of transaction, invest these flows for gaining financial independence in the long term, so they don't need to continue to depend on remittances. And improvements in these areas can be achieved, and this brings us to the topic of today, through increased financial literacies, enhancing transparency, expanding financial inclusion, improving the safety and efficiency of the retail payment system in countries. So that's why, in partnership with the Central Bank, we are implementing in Kosovo a regional program for remittances and payments program, which is financed by the Swiss SECO, and we thank them for that. And it's a comprehensive program of technical assistance that covers legal and regulatory reforms, financial literacies, improvement in payment infrastructure, all to strengthen the efficiency of the transfer and the use of remittances. The governor introduced a component of this activity, which is the Greenback project. It's a pilot. We are piloting in Brisbane here. We have implemented this kind of activities in other countries, both sending and receiving remittances, like Italy, Malaysia, in this region, Bosnia-Herzegovina and Albania. The idea is to pick a champion city where we can experiment with all these different elements of rendering, or managing efficiency more effectively. There is a huge financial literacy component of all this that we have started
implementing in Prizren, and they are beginning to get lessons that can be applied countrywide. So that is the idea. Work locally, households, service providers, and then draw lessons that could be expanded countrywide. So we are at the point where we're beginning to collect this information and continue to work on this to expand, to identify best practices, not only in better linking households and financial services, but also in improvement in technology that may make these markets more effective. So with that, I wanted to give you an idea of what we are doing in partnership with Central Bank, and thanks to the Swiss government. We're looking forward to continue this experiment and draw lessons, and we thank you for the invitation today. Thanks a lot. Faleminderit zoti Marko, që ndodhem me ne komponente të ndryshme të projektit Green Bag, por edhe me tutje, siç e potencove edhe gjatë fjalimit tuaj, dërgesat e bashkëdhetarëve në formë të remitencave janë një hyrje shumë e rëndësishme për ekonominë e Kosovës. Rrjedhimisht, ndër vite, ne kemi mësuar për volumin e tyre, për formën, deri diku edhe për destinacionin e shfrytëzimit të tyre. Megjithatë, projekti Green Bag do na mundsoj që të realizojmë një studim i cili hyn më thellë se sa kaq. Do thotë të mësojmë për kanalet të cilat vijnë, për koston e kanaleve dhe për më tepër edhe për mënyrën më të detajuar të shfrytëzimit të tyre. Kjo do na vije në një pikë ku fatmirësisht do mund të krijojmë një platformë, e cila platformë do na ndihmojë të ndërtojmë një strategji në shfrytëzimin sa më adekuat të këtyre dërgesave. Do të thotë televizja nga konsumi në investim. Këtë mundësi na e ka dhënë zyra zvicrane për çështje ekonomike, e cila financon projektet jo vetëm të Green Bag, por financon edhe projekte të ndryshme që ndihmojnë sistemin e pagesave në Kosovë që të jetë më gjithëpërfshirës dhe më efektiv. Prandaj sot me ne është zoti Patrik Etienne, i cili do ndaj disa nga pikpamjet e zyrës zvicrane lidhur me këto projekte. Mr. Etienne, the floor is yours. So, Imai, the Minister, the Governor, Marko, thank you for the invitation today. Marko just explained what the project is about, and just want to highlight in what sense this project is important for Switzerland and the Swiss government. Improving legal and regulatory frameworks and the financial and payment infrastructure will hopefully expand and improve the financial services, but work also needs to be done on the demand side of the market, with the end users to improve their knowledge of financial products and services and to improve their capability of using these services. This is where the importance of financial education program comes in. The RPP financed through our Swiss State Secretariat for Economic Affairs is designed to provide all these in the area of remittances and payments. Any engagement in this field of facilitating remittance flows may yield significant development results, as the magnitude of remittances flows worldwide are far larger than the official development assistance and foreign direct investment. The flow of funds from migrant workers back to their families in their home country is an important source of income in many developing economies. We know this is the case, of course, for Kosovo to a very large extent. However, to this day, the transfer of remittances remain often inefficient, costly, and non-transparent. So, the SECO-funded shall make remittances payment options transparent and contribute to reducing costs and hurdles to remittance payments, making these payments
more efficient means making service cheaper and more easily accessible for migrants and their families. This should translate into higher disposable income for them. Support also sensitizes the remittance receivers and senders to use the real system for transfer instead of carrying along the cash, which, as we know, entails considerable risks. Specificity of this program is that it pilots, as Marco mentioned, the financial education program at the municipal level with this pilot in Prizren, and through the direct involvement of the local authorities and remittance service providers, the projects aim to address the specific payment and financial needs of the recipients of remittances by undertaking awareness of financial education activities. And we believe it's a promising approach. In general, Switzerland is supporting a lot the municipal level. This is sort of in the Swiss DNA to work a lot at the local level. We have this, belief that the closer the institutions and the authorities are from the citizens, the more accountable they are. And in general, my impression is clearly that in Kosovo, the municipal level is doing better than the central level in providing services to citizens. And of course, with the huge diaspora community in Switzerland, the program is of particular importance for us, and it's an excellent opportunity to harness the positive aspects of migration. One thing is to facilitate remittance. The other would be for the Kosovo leaders to offer people, in particular young people, better perspectives in Kosovo. Relying on remittances is not a sustainable economic model, and the latest figures show that there's really an alarming proportion of Kosovars, young people, with very concrete plans to leave the country, and naming nepotism, corruption, poor education and health services as among the main reasons why they would leave. So this has, of course, also to be worked on in a very serious manner. Considering the importance that remittances have for Kosovo economy and for Kosovo's households, we are really glad to support this project that can directly contribute in reducing the cost of transfers. We really appreciate the collaboration and the commitment that we have had from the Central Bank of Kosovo, also the World Bank, and we're really looking forward to continue with this program. Thank you. Thank you, Patrick, for the remarks. Natyrisht, çka do të shtojmë më tepër, lidhur me bashkëpunimin që kemi me Ministrinë e Arsimit, nuk I shton më shumë vlerë. Megjithatë, do kisha dashur që vetëm të ju njoftoj se Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës, përkundër faktit që nuk e kemi pas një format formal të kornizës bashkëpunuese, ka bashkëpunuar me Bankën Qendrore ndër vite. Megjithatë, ashtu siç e potencoi guvernatori Mehmeti dhe ministri Bytyqi në fjalimet e tij, ne kemi nevojë të lëvizim përtej bashkëpunimit individual, përtej bashkëpunimit ndërinstitucional, dhe kemi nevojë të lëvizim në bashkëpunimin nacional. Si rrjedhoj për të institucionalizuar bashkëpunimin që kemi me Ministrinë e Arsimit, por gjithashtu edhe për të përfshirë aktorë tjerë në një qasje dhe orientim strategjik, që është strategjia nacionale e edukimit financiar, për të cilën aspirojmë të dyja institucionet. Sot ftoj ministrin Bytyqi dhe guvernatorin Mehmeti që të nënshkruajnë marrëveshjen e mirëkuptimit, e cila është në anën e Majt. Prandaj ministër dhe guvernator, I lutem nëse mund të kaloni në anën e Majt për nënshkrimin zyrtar të marrëveshjes.
Faleminderit guvernator, dhe ministër. Tani nëse mund t'ju kërkoj që të qëndroni tek tavolina ministër dhe guvernator, sepse kalojmë te pika e fundit e programit, që konsideroj që është pika më e lezetshme e programit tonë sot, ku do i ftojmë të veçlit që të marrin çmimet e tyre si fitues të garës të cilën Banka Qendrore e ka organizuar me rastin e javës ndërkombëtare të Parasë. Gjithsej këtë vit kemi pranuar mbi 170 punime nga gjithë Kosova. Jemi të impresionuar me kreativitetin, vizionin që fëmijët dhe të veçlit tonë kanë në raport me aspektet financiare. Prandaj ka qenë shumë e vështirë për zyrtarët e Bankës Qendrore që të zgjedhin në mesin e mbi 160 punimeve 10 punime për të cilat kemi pasur mundësi që t'i shpërblejmë me një çmim të caktuar. Rrjedhimisht më lejoni që t'i thras me emër, duke filluar nga çmimi i parë. Çmimin e parë e ka fituar Ron Shala, klasa e 6, shkolla fillore Hasan Prishtina. Roni, nëse mund të shkoj tani çmimin. Çmimin e dytë e ka fituar Zonjusha Albina Korça, Albina Mustafa, Arta Blaku, Artjan Klinaku, Agron Sadreu, Erion Beqiri, Eldiona Kamberi, Orges Maloku dhe Flamur Salihu, por sot me neve kemi kënaqësinë e veçantë ta mirëpresim Marianitin për të pranuar çmimin në emër të të gjithë grupit të tij. Më duhet gjithashtu të theksoj se vlerësimi i këtij çmimi ka qenë një emocion i veçantë për zyrtarët e Bankës Qendrore, sepse çmimi ka shprehë një shpirt të ndërmarrësisë, ku me materiale të ricikluara kanë arritur ta krijojnë një pjesë arti e cila do kontribojë në mundësitë e tyre që të rrisin fondet brenda shkollës në të cilën ndjekin mësimet. Çmimin e tretë e ka fituar Suela Haliti nga klasa e 5 e shkollës së Gjelbër. Suela. Çmimin e katërt e ka fituar Arnis Morina, klasa e 4 e shkollës fillore Gjemal Mustafa. Çmimin e 5 e ka fituar Aulona Rama,
klasa e 5, shkolla fillore Shabani Drisi. Çmimin e 6 e ka fituar Era Salihu, klasa e 5, shkolla fillore Hasan Prishtina. Çmimin e 7 e ka fituar Liza Zahiti, klasa e 5, shkolla fillore Dardania. Çmimin e 8 e ka fituar Nart Raskoceri, klasa e 4, shkolla fillore Dardania. Çmimin e 9 e ka fituar Reina Shala, klasa e 5, shkolla fillore Hajrullah Shala. Çmimin e 10 e ka fituar Anisa Selmani, klasa e 4, shkolla fillore 28 nëntori. Nëse mundem t'i ftoj gjithë nxënësit për një fotografi së bashku me ministrin, guvernatorin dhe drejtorin e zyres vitrane dhe drejtorin e bankës botërore. Marco, Patrick, if I can invite you for a group photo with the minister and governor and the kids.